Në vazhdim edhe kolega ime Irena për shëndet e në verë i me shoqni Në Gjeneva më një sardit Disponim arbitim të këndë shumë Special me këtë kongë Këshën e së lojnë Bëkimin Gjakovën Gjithë juve disponim arbitim të këndë shumë Pas të dëshkojnë të halovat special për lojnë Okay.
Disponible.